Duke punuar shumë, ja kemi dalë, të jemi shumë të fortë dhe të fitojmë çdo betejë elektorale në ndrejtimin e Edi Ramës. Të organizojmë jo vetëm 100.000 antarët tanë, por gjithë progresistët e këtij vendi. Duke ndërtuar një mur të madh elektoral, në përballë të cilit janë shkërmoqur të gjithë kundërshtarët tanë, të gjithë bashkë apo veç e veç, në koalicion apo jo, të gjithë ata janë shkërmoqur përballë nesh. Duke dëmtuar se jemi të fortë, jo se ata janë dobët, por ata duken shumë të dobët, se ne me Edi Ramën jemi shumë të fortë. Do të flasim në këtë kongres për drejtsinë, ekonominë, shërbimet publike, qeverisjen vendore, sigurinë, politikat europiane, por padyshim do të flasim dhe për Partinë Socialiste. Si duhet ta rienergjizojmë ato më shumë? Si duhet i japim asaj më shumë forcë? Si do ndërtojmë atë për të qenë gatshme, jo vetëm të fitojë në garën e ardhshme të vitit 2025, por të jetë gatshme të përfaqësojë të gjithë interesat e qytetarëve shqiptar. Shqipëria po vrapon për të kapërcyer pengesat dhe vonesat e saj historike, për të bërë në sa më pak vite atë që vendet të tjera e kanë bërë në dhjetra e qindra vjet, shpesh duke kaluar në rrugë të përgjakshme. Liria dhe shteti së drejtës nuk janë akte që realizohen në një ditnat. As në pak vjet, janë procese që kërkojnë durim, sakrificë dhe vendosmëri, ide dhe vizion, përkushtim dhe tolerancë. Ne socialistët shqiptar kemi dëshmuar se dim të marim përgjegjësi dhe të jemi përgjegjës për fatet e Shqipërisë.